zonjë, që padrejtësia është bërë ligj këtë vend, unë e di që ju ju shqetësojnë shumë vjedhje dhe skandalet e një pasnjëshme që po ju dalin çdo ditë, por të lutem shumë, unë jam një re këtij vendi që dua një shtet të së drejtës dhe kam gjithë drejtën time legjitime si deputete kuvendit Shqipërisë që t'i drejtoj pyetjet e mia zotit prokuror. Dhe ju nuk keni asnjë të drejtë që t'intimidoni deputetët dhe pyetjet i kam depozituar në sekretari, të gjitha pyetjet që ju keni përpara citova dhe lexova dhe nuk kishte asgjë për të shqetësuar. Po e di që jeni në hall të madh dhe duhet shqetësoni faktikisht, sepse keni kryetarin e bashkisë dhe kryeministrin që duhet të jenë në burg. Dhe të shpëtoj një herë mirë shqiptarët. Faleminderit që pranuat që pyetjet i bët. Jo, nuk e mbarova, tani ta mbaroj fjalën time. Mirë bëni pyetjet pra. Zoti Dumani, a mendon s'pak se kryeministri Rama, që nuk ka aftësinë për të kontrolluar Babzin dhe Oreksin Hajdutëve, që e kishte dhe e ka në staf, edhe Rion Velia ka të njëjtin të met, mungesë aftësie për të kontrolluar Hajdutët? Pra e thon me pak fjalë, s'pak konkludon në hetimet e saj se si Edi Rama ashtu dhe Rion Velia janë viktima të njerëzve që i rrethojnë. Dhe nëse kjo është drejtësia e re dhe lufta kundër korrupsionit, vlerësimin po e merrni jo nga ne, si shprehen rëndom nga deklaratat tona politike, por po e merrni nga brenda sistemit. Faleminderit. Dëgjoj me përgjigje? Faleminderit për pyetjet Sonja Hoti. Ne para punës jam drejtuesi për Wish Posaçme. Drejtoj një institucion kushtetues pavarur që meriton respektin që meriton respekt për punën që bën. Patjetër kritikat janë të mirëpritura, por që të hedhësh akuza dhe të fyesh prokuror, të cilët janë angazhuar me mishë me shpirt në hetimin e çështjeve, patjetër detyrën kryen, nuk bëjnë shkencë, por kjo është e papranueshme. Tani, lidhur me... Ju lutëm mos me... ndërryni nga vëndi drejtuesit prokurorisë posaçme. Jo, po je përgjigjen e ti, edhe njerë, po je përgjigjen e ti, jo përgjigjen që doni ju. Dakor? Ato që i detyron ligjit jap. Tani do japë përgjigjet, po. Tani, lidhur pyetjen, i cenatorit i Ranës për cili nuk kemi asë i masë arresti për arkitektët e i cenatorit. Tani, lidhur me qështjën e i cenatorit i Ranës për dhe i cenatorit të tjerë, ka disa të tuar, disa të arrestuar, disa të gjykuar për i cenatorit të tjerë me vendim fajsie të dënuar në vendim fajsie të formës të shkallës së parë, për qështë gjykimin në apel, disa të tjerë janë në hetim. Dhe tani, që të thua, mirë, shqyqy që erdi kjo ditë, kur të arrestosh një ishë minister, një ishë kryeminister, gjyqtar, prokuror, apo deputet, ke bërë asgjë. Apo ishë dhe vësë kryeminister. Ju lutëm edhe njërë, zotin Noga, ju kam të rishë vriti, do të pashkazoj masa disiplinore si pas regulores në qovë se indërynit gjdo falsi. Nuk keni të drejtë. Nuk keni të drejt, dakord? E di që se keni problema asë për jashtimit. Dakord? Pyetjes? Pikërisht. Du të nje për jashtimit e regulores jetë në mjat. Nga të mjat e i përjashtuar për gjithmon nga gjëgjë. Të lutem të vazhdoj, se nuk shë nuk vazhdoj. Mblej o të vazhdoj. Zoti Dumani, më sushetsoni nga fjallën nga dhëndi, sepse zotria është pa mikrofon dhe nuk përcilët fare në publik. Ju jeni me mikrofon, ju zdojnë fjalla, përfundoni i pashetsuar. Tani, a ka njësur e tim për ekopark në Durës për denoncime të bërë në partin nga partia demokratike, ishtë një pyetje që i dash përgjigje pak më parë, nuk e di ishte pyetje zotit Paloka më duket, edhe i dash përgjigje. Lejen e ndërtimit miratuar nga Rion Velia mbi dokumentacionit falsifikuar për kompleksin 21 dhjetorit në rrugën e Kavajës e tjere tjere, ishte një pyetje që u bën nga zotin Noka, dhe zotin Noka i thash, bën një kërkesë sepse është kallëzues që të marrë përgjigje. Sa kohë që është në hetim para prak, nuk mund të japë një përgjigje. Lidhur me kompanin 5D, që ju keni bërë edhe një, po them një, një, si të thua, një urë delegimi për ne prokurorët e prokurorisë të posaçme, duhet të dini,
ju keni vetëm një përqindje shumë të vogël të informacionit që bëhet me hetimet. Ju dhe gjithë opinioni publik. Por hetimet janë shumë të gjëra dhe shumë të thella se ajo se ajo që thoni ju. Sa i takon sekuestrimit, është bërë sekuestro preventive të gjitha pasurive të PSD-s, por edhe të pasurive të njërit prej të dy personave, edhe pasurive jo vetëm të shoqërisë PSD, por edhe të pasurive të personave të cilët janë në hetim. Vlera e tyre shkon rreth 3 milion euro. Nga informacioni që unë kam, nga kuptohet nga grupi i hetimit, se nuk kam informacion tjetër, nuk është shitur asnjë pasuri. Tani, është e thjeshtë ta thuash që faktet janë të qarta, faktet janë të ditura, edhe sekuestroja, jo, për të zoti deputet, po ka procedura rëndësi. E merë 20% të aksioneve merë agjensia administrimit, pasurive të sekuestruara dhe konfiskuara. Është përgjegjës për 20% të aksioneve që ne kemi konfiskuar. Aktiviteti do vazhdoj, por çdo lek që fiton, kjo atë 20% do shkojë tek agjensia të shtetit. Se kështu janë rregullat që kemi pranuar, ligjet që kemi pranuar. Kur janë shumë ortak, nuk mund në mënyrë abuzive të sekuestrojë dhe pasurinë e ortakëve të tjerë, sa kohë që si kanë verifikuar që dhe ortakët janë përfshirë në vepër penale. Kjo është logjika, edhe ligji kështu e thotë qartë. Tjetra, më bëri një plan pyetjesh, urë delegimi veprime shëtimore, më bëri deputetja. Po, e bërë urdhin e delegimit veprime shëtimore, por, ju nuk e dini që kemi kryer ne. Ato janë thjesht vlerësimi jyti. Ti nuk e dini, ju nuk e dini nëse kemi pyetur apo se kemi pyetur atë qytetare. Etjerë, etjerë. Edhe çfarë veprime tjera kemi bërë ne? Sepse këtë ka sekreti e hetimit. Por unë nuk mund të them ty se ç'kemi bërë juve, më fal, nuk mund të them juve se ç'kemi bërë ne me çështjen. Çështja e hetuar, cila ishte? Ç'kjo çështje është filluar kryesisht nga radhë parë nga prokuroria e posaçme. Dhe fali i hetimit profesional të bërë nga prokuroria e posaçme, sot jemi në këtë situatë ku jemi. Që hetimet vazhdojnë të kryhen. Kërkon kohë hetimi, nuk është hetimi kaq i thjeshtë. Është ndryshe denoncimi, ndryshe është hetimi. Janë dy gjëra komplet të ndryshme. Kështu që edhe këto problematike, zonja Hoti, që apo thashur dhe delegimi veprimit shëtimore, janë pjesë e veprimtarisë së grupit të hetimit që ndjek çështjen konkrete. Pa tjetër, ju i referua një zonjë një mesajji, për ku e more ato mesajsh? U bë publik në vendim në gjykatës, për si shkuam të ka i mesajsh, apo të ka të prova tjera që ju citoni? Falëm të rrisë prokurorëve dhe të hetuzve që kanë ndjekur qështje. Êshtë ndryshet denoncim, është ndryshet të shkosh të hetosh, të provosh. Po, është një qështje që hetohet, vazhdon të punohet, ka dhe kje qështje është qështje që ka dinamik, dhe personave të mundshëm të përfshirë në këtë veprimtari kriminale. Faleminderit. Faleminderit. Fjalën e ka zoti Leskaj.